Vendimi i qeverisë kurti për të ndaluar hyrjen në territorin e Kosovës të çdo mjeti me targa serbe që transporton mallra nga Serbia ka dhënë efekte negative dhe për prodhimet shqiptare. Dhjetra kamion të ngarkuar me prodhimet vendase janë bllokuar në pikën kufitare të Vërmicës në Morinë të Kuksit. Drejtuesit e kamionëve thonë se prej dy ditësh po qëndrojnë të ndaluar vetëm se mjetet e tyre kanë targa serbe pavarësisht se malli është shqiptar. Po ngarkoja tranzit mermer në për Kosovë, kur erdha në vend kalimin kufitar të mërkurën, policia më kthen në parking, ku po pres akoma. Nuk e di si është puna që thonë kamionët me targa serbe nuk mund të kalojnë dhe të hynë në Kosovë. Ka dy ditë që qëndrojmë këtu. Po ngarkojmë tranzit mermer në për Kosovë, për në Serbi, por nuk me lejo të hy me targa serbe. Se çfarë çështje ka politika, unë nuk e di. Po presim sepse autoritetet e Kosovës nuk i lejojnë kamionët me targa serbe të hynë në territorin e Kosovës, po transportoj malla shqiptare të shkarkuara në Kosovë. E shihni? Ne mbetëm duke pyetur se çfarë po ndodh, por asgjë nuk e ndryshon situatën. Nisma e Ballkanit të hapur ka rritur shkëmbimin e mallrave të vendeve të Ballkanit, sidomos mes Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut e Serbisë, por përkeqësimi i marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë nga incidentet në Veri kanë shkaktuar një mori efekte zinxhir që po i vuajnë të gjithë.